Në këto form për e bën matje në shëqerit në gjama. Kësoj radhe, këtë veprim e bëri në njërën nga tindat në Prishtinë me rasin e ditës botërore të diabetit. Rustem Gashi, që tash e disa vite jeton me këtë sëmundje, por tregon që shëqerin e mbanë në kontrol. Ka 7-8 vjetë, e mati regulisht, e matë që përpara 2 herë një javët, jo gjithdo ditë. E tash e kom vendos një aparat që e kom ble, e mati non stop për mes telefonit e kom në kontrol. Jam më shkallë dytë diabetit, jo me izolin, me hapa me trendant, po pej ambulantës, analizat i kom gratis. E se zjedhja ushqimit ka një rëndësi të madhe në këtë sëmundje, e thot vetë Gashi. Mënohë në natimin, truhem, po ndo njëherë nevojët shtim me marrë dhe qka se kitë preferume, e kitë ndalume. Edhe nga drejtoria e shëndësis në krye qytet, treguan që mënyra se si ushqehemi e aktiviteti fizik kanë rëndësi të madhe. Sot shumë a shumë ka mënyra, ka një rëndësi të smundja, mënyra se si silmi, aktiviteti fizik, mënyra se si ushqehemi, se sa vetë trajtimi medikamentos. Për këtë arsye ne mundohemi që në fushatat tona me kushtu rëndësi sa ma shumë informimi zhytarve që ata vetë mund me ndiku në menaxhimin e smundjes. E nga ky dikaster thonë se me fushata sensibilizuese po mundohen të i vendisojnë qytetarët rreth diabetit. Ne kemi numër të madh të personave që janë me diabet dhe qëllimi ynë në kujdesin bashkëror është që të bëjmë sensibilizimin e ndaj kësaj smundje me qëllim që qytetarët të informohen për smundje dhe për detalet se si duhet të menaxhohet smundje. 10% e popullsisë gati të çdo shteti janë të prekur nga diabeti. E kështër në Kosovë i bie diku 150.000 njerës, për afërsisht duhet të jenë 8-10% qytetarëve. Në sheshin e Ana Tereza në krye qytet, kjo ditë është shoqëruar me aktivitete të ndryshme të organizuar nga drejtoria e shëndetësisë.